Ka dhe njerëz të cilët janë skeptikë. Ka dhe njerëz të cilët e shohin me skepticizëm këtë komentin tuaj, ndoshta edhe ka nga ata të cilët janë cinike dhe thon, po pse kaq keq është? Po nuk e kuptojnë se si është realiteti shqiptar në fakt. Të kaloj vetëm pak tek A, dikush e ka këtu? Po. Këto i kanë ata që janë në majtë të kupolës, e si mundon asgjë në 7 breza. Ata mund të jenë cinik. Po duhet të çosh një herë në pension që ta kuptojnë se si është jeta e një pensionisti. Shkojmë pak tek Maria. Do doja ditë do doja të çmoj në pension. Po, këtë doja. Atë ministren e financës kush ja ajo që sa 100 euro tamam i kanë pensionistët. Do uroja me gjithë zemër, më shumë për sa për shëndetin tim, që ta kalonte pleqërinë e ardhshme ajo, në atë situatë 100 euro, që pa pikën e turpit, 100 euro ta janë tamam për një pensionist. E çoftë Zoti atë ta provojë atë lloj pensioni. Zonja Karafili është gjithmonë shumë kritike dhe bën mirë që ngri zërin dhe përfaqëson gjithë interesat e pensionistëve dhe bën shumë mirë. Jo, nuk është kritike. Jo, nuk është kritike, është realiste. Po, sepse të jesh realiste, do të thotë që duhet të jesh duhet të jesh patjetër, është realiste. Në këtë realitet ngri shqetësimin e saj sepse ajo ashtu e ndjen. Kur gjithë njerëzit kanë pensionin në xhepin e tyre dhe të bëjnë llogarit, ashtu ndoshta do flisnin që të gjithë.